lëkura jonë për të qenë shëndosh dhe për të dukur bukur, natyrisht se ka nevoj për përkujdesje të vazhdueshme, por jo të gjithë nga ne jemi të informuar rreth produkteve dhe trajtimeve që lëkura jonë ka nevoj. Në tregun ton ka pak muaj që janë shtuar edhe produktet kozmetike të Biodrogës, kompanisë prestigjioze gjermane. Është qendra estetike që mban po këtë emër, e cila kryen të gjitha shërbimet e trajtimit të lëkurës me produkte të gjitha gjermane. Përveç produkteve estetike me përmbajtje 100% naturale, që garantojnë shërimin e të gjitha sëmundjeve të lëkurës, kjo qendër ofron edhe të gjitha llojet e trajtimit të lëkurës, duke filluar nga pastrimi i thjesht hidratues, deri tek heqja e akneve, rrudhave e shumë problemeve të tjera, të gjitha pa efekte anësore dhe me një teknikë të sofistikuar. Është pronarja e qendrës Biodroga në Kosovë, Estetia Turkane Beqiri Gjocaj, e cila na tregoi më shumë se si ka lindur bashkëpunimi me firmat estetike gjermane dhe çfarë shërbime ofron kjo qendër. Qendra jonë ofron produkte bionaturale, të cilat na vijnë drejt për drejt nga Gjermania, do të thotë Institutit të Gjerman. Kemi produktet do të shëllerit të Biodrogës dhe Sansusit, nga sa tash kemi marrë dhe Biodrogën MD, e cila është, do të Biodroga MD është Biodroga Medicin, që është faza e fundit e shërimit të lëkurës, do të për lëkurën shumë problematike. Produktet e Biodrogës nuk mund t'i gjejmë kudo. Ato gjenden vetëm në linjat të caktuara të këti instituti, e cira linë tashe 3 muaj gjendet edhe në qender të kryeqytetit tonë. Ndërsa këto produkte, si shtot estetologja Beqiri, janë mirë pritur mjaft mirë nga klientet kosovare. Po, mirë ka fillu dhe mirë po ka shkon. Kështu që besoj që se cilat që ka bo tretman të të na, ka qenë shumë e knaqëm. Zakonisht edhe mas tretmaneve po vinë mu falenderu, kështu që produktet tona janë shumë efikase. E veçanta e kësaj qendre është se ajo ofron dhe një trajtim të ri për rrudhat, i cili largon rrudhat në mënyrë naturale dhe të përhershme. Tretmani më i veçantë që nuk ka qenë këtu asnjëherë, ne i kemi marrë tash, është një aparat microneedling, i cili është për herë të parë. Është një aparat që ka gjithpara 0.25 mm, lyhet me një gel acid hyaluronik, i cili depërton thellë në lëkurë dhe qelizat e lëkurës fillojnë të aktivizohen dhe bëhet zgjerimi i rrudhave, do të thotë rrudhat minimizohen deri në maksimum. Bëhet me produkte bio, do thot nuk ka efekt anësore dhe nuk hyhet me gjilpër thell, që është përdoret tash në treg botoksi, edhe trajtimi shkon deri në 5 javë, ndërsa rezultati është 100% efektiv. Estetologja Beqiri na tregoi edhe disa nga produktet e cilat secila femër duhet i ketë, si dhe çfarë beneficione i sjell lëkurës përdorimi i tyre. Pe kremave i kisha propozu këtë krem, do të thotë është krem high performance, është për kujdesje 24 ore, ndalon rrudhat, do të thotë minimizon rrudhat, rigjeneron lëkurën, hidraton lëkurën, është ndër kremat më të veçanta që në treg, edhe këtë krem e kisha propozu të gjitha femnave të marrin, të përdoren, sepse është krem i veçantë. Dërsa, krema me golden caviar, do të të është përbërë prej vajtë të vezëve të peshkut, edhe kjo krem po ashtu ndalon rrudhat, do të të minimizon rrudhat, rigjeneron lëkurën, e mban lëkurën më të lakshtë, më të vizdushme, dhe është shumë efektiv. Mund të përdoret në mëngjes dhe në mbrëmje, do të të vendosit në fytyrën pjesë shumë e hollë, është do të thotë një shtresë shumë e hollë kremës. Dhe a mund të vendoset make-up? Po, po. Po, e vendos tani shtresë të hollë dhe vendos make-upi mbrapa saj. Dhe shumë efektiv.
Mandej shkojmë me Puran Formulën. Puran Formula është një krem kundër akneve, do të thotë i hjek pa pastërtitë nga lëkura. Edhe kjo vendoset një shtresë shumë hudhë në lëkurë në mëngjes dhe në mbrëmje. I parandalon aknet në fytyrë, do të thotë e pastron fytyrën nga pastërtitë edhe nga ambienti, do të thotë i jashtëm edhe i mbrëmshëm. Pastaj është edhe lotuse dhe është anti-age, është krem dite dhe natë, do të vendoset edhe kjo në mëngjes. Dhe gjithë ditën e madh fytyrën ashtu të freskët. Ndërsa estetja Kaltrina Gjocaj na demonstroi se si bëhet një tretman hidratues për fytyrën. Ky është një tretman hidratues. Së pari fillojmë me pastrimin e lëkurës me çumsht, cleansing. Kjo është që pastron rrënjësisht lëkurën. Tash e pastroj me losjon. Ky shërben për pastrimin e lëkurës dhe hjek çumshtin që e pastru më herët. Ta shkoj me peeling. Peeling i shërben për heqen e qelizave të vdekura nga lëkura me anë të masazhes. Shkoj me makinën me avull, e cila hap pore. Pasi e kem lën masken të qëndroj 15 minuta, e kemi pastruar, tash vazhdojmë me bazën e kremës. Tash e vendosim kremën, e cila kjo është për moshat e reja. E ushqen lëkurën, i hidraton. Kjo ishte e tëra për tretmanin hidratues të bërë nga produktet e biodrogës, të cilat janë produkte bio dhe shumë të shëndeshme për lëkurën. Tretmanet e tila preferohen të bërë njëherë në muaj. Pra, si që patëm rastin të njoftohemi bashkë. Në krye qytetin ton tashmë gjendet linja e Institutit Gjerman të Produkteve Estetike Biodroga. Të gjithë ju që keni probleme me lëkurën, ose doni të bëni tretmane për të pasur një fytyrë të hidratuar, pa akne dhe rrudha, mund të drejtoheni në qendrën Biodroga në krye qytet, ku mund të shërbeheni me produkte dhe tretmane të fytyrës 100% natyrale.